Në emër të Partisë Demokratike, kush flet? Memli Krasniqi? Po, mirë. Faleminderit shumë, zoti kryetar. Sot do të zgjidhni me fol për këtujt se po kam dëshirë me pa kryeministrin se s'po muj me besu çka po dëgjoj prej tij, e veç ta shoh, ta di që është për nime. Sepse në kohën kur Kosova gjindet në situatën më të rrezikshme që e ka pas prej që e ke marrë përgjegjësinë me udhëheqjen e vendit, ti në vend se mu sillë si kryeministër, sillesh si një gazetar mediokër i një televizioni shtetënor, del këtu na lexon raporte, e na tregon historina, edhe nuk dite një fjalë me tregu pse, qysh, çka don me arrit me këto veprime të cilat absolutisht, jo që si kitë bashkërënduara, e që si kitë koordinuara, me kërkon heq, po i ke bo kryen veti dhe në kundër shtim me ato që ka i ke deklaru ma herët bashkë me gjithë partnerën ndërkombëtar. Ty ndoshta, kryeministër, duket mirë me dalë dhe me thonë mos i besoni medjave, sepse veç sa dole publikisht ta mos i besoni kërkujt veç komunikatave për shtyp Xhelal Sfeslës, e pastaj nisëm e na i lexu komunikatat e Xhelal Sfeslës. Por ky popull meriton ndryshe. Ky popull meriton pejteje pak më shumë për kushtim. Ky popull meriton me trajtu me pak më shumë respekt dhe seriozitet, sepse secili qytetar i Kosovës, shqiptar sidomos, janë shqetësuar me situatën që është krijuar në veriun e vendit. Historina dhe. A tregojmë historinë vërtet? Zgjedhjet janë marrë në veri për shkak gabimeve tua. Për shkak të asaj që jam ke premtuar krejt partnerëve ndërkombëtar që kemi shty zbatimin e vendimit për targat në veri, dhe në fund se ke majt atë premtim, ka fillu një proces i daljes për institucioneve, në fund jetë tërheqë, që shtërhiqë është gjithë, jetë tërheqë për vendimit targave, pëse s'pëj përmen, ku janë targat? Qëfar targa ka në verisët? Janë targat që janë konë gjithmonë, të sërbis, veç targa RKS nuk ka, se ti jetë tërheqë. Dhe në fund qatë ka ndodhë? Është dashë me një proces gjithur. Së të këmi lonë vetë, veç Partia Demokratike Kosovës ka morë pjesë pej që ka zgjedhje në veri. Ju të jertë e keni ato fakultative, herë merni, herë smerni. Veç PDG ka morë pjesë prej që ka zgjedhje, ato edhe në 2009, edhe në 2021, sepse na nuk e kemi ato për propagandë, nuk e kemi ato kur munën me ufitu ose mos me ufitu zgjedhjet, po e kemi sepse kemi qenë gjithmonë nga qatynë e qytetarve. E ty t'ka vytë, ma si përdo një histori, edhe për zgjedhjet e 18-turit, o dosh me ta shty, a fatin, levizis vendosje, si s'ke posa s'kandidat. Ta kem shty për 24 orë, deri sa ke vendos me marrë pje zgjedhjet. Në fund, që na ke bo, te dhe Vjosa Osmani, na kenim ledh me thonë, hajde shty më zgjedhjet. Edhe i keni shty ju zgjedhjet me 23 april. As një arsyetim, as ka pos bos kushtetuse, as ligjore, i keni shty zgjedhjet për 23 april. Pse bashkë atër? Sepse keni pos qëllimin me marrë vesh me Vučićin për marrveshjen që tash më e ke pranu, edhe a ditë kërë marrë marrveshja, keni insistu me shty prapa fatin, me dhonë listë sërbska ku më regjistru. 4-5 ditë ja keni shty a fatin listë sërbska me Komision Qëndrurë Gjëdhurë. Dhe në fundë s'ju kanë marrë pjesë. Të ka metë ndurë situata. Okej, mërët pjesë gjedhje. Kërej, që ta që tu qaj ki nga dhe jeti i ke quk nga të ditë me gjysën e qtyjnë e qtu për mas, të bo fushat, sigur me konë vushtre, a në fush Kosovë, mirë fort, i ke fitu dy komuna, qysh i ke fitu ti, si parti i ke fitu edhe na, si parti dy, vez na pa shku as njëherë, sepse qëlimi nuk ka qenë me tensionu situatën si që ka qenë qëlimi jëtë. Dhe sot, ku je? Sot një avë, në qëtë ku, për afërsisht bashkën këtë ku, te kryem veti, personalisht, pa fol me njerit lem, e ke njës ne veprim avanturesk. Pse avanturesk? Edhe kryetarët e komunave nuk ju ke kalzu që kimi që unë zyre. I keni mashtru të i dhonë keni takim me Elbert Krasniqin. Kjo ju ka thonë, në natë maherët, 11 kemi mu taku të Erden Atiqi. I keni hypë në kere, i keni që mirë balë keni bo. Po është marë me ututë, se s'ki pas nevoj më ututë, o dosh me u koordinu, të kishëm dhona shta më shtetje, po ju jeni mësu ta një jetën e juj, me punu më sheft, me punu klandestin,
edhe me punu, kryen veti. Hajde, kalzëm ti mu, zëtni, masi duhen me punu, po dhu janë të braktisë, una me kënjën të punu. E kem shjelë një kryetarë si ose kukën në kullë atje, i shkreti zdi apo kohë që ka me hongrë, se s'ka mujtë asë mullo që 4-5 ditë. Edhe me kënjën të punuaj. Apo më tregon me kënë të të punu, me kënë të të qeveris. Po hajda i mirë që kështi, pse s'peqen në rdenatishin e vetëvendosjes në komun? Pse nuk peqen në komun? Pse s'peqen në dërtes komunale? Po e keqen në dërtesin dytësore? Qashtu qyshësht edhe Izmir Zeqiri e Ilir Peci në Zveçan edhe në Zubin Pëtak. Hajde mëre, urna, ti, Elbert, ka për rdenatishin që në komun të Mitrovicës? Jo, janë gëmë, aj, unë e di ku e keqen, na e këna marua të zyre Ardiana Hoxhiqit. Për lene ajgarët, që janë në ndërtesin e komunës Mitrovicës e Veriut, janë mahol bëshnjakve. Janë mahol bëshnjakve. Muni me mashtru këta që si në komunë Mitrovicë kur? Këta që shkruin Facebook të pi qaj, që unë i njuve? Mësë më kalëzëm mu për Mitrovicë. Se ti Mitrovicën e ke po për hirtë partë që tash. Kishku 5 minuta me pancirë, me polici specialit të u dridhë, me bo 2 fotografi, me Izmirin e me Ilirin, kishë bëjbëjnomin. Për me mashtru një popull, me lujt me ndjenjat e tyne, e me orë tu me nga kalzu reportazha, me më kalzu të mu që shë filonin fisteke e ko shpintu, shka arrestoj e zëtni, apiden tana, shka arrestoj, më shajte këtu me më kalzu që shën ata kriminel, në kofshin kriminel, piden ku janë, shka arrestoj. Bashkërëndim, thamë e ndërgëmtor, apo rajnë ata, nëse ti e tu e kalzu të vërtetën, atare o të rajt i madhe i vogël, prej ambasadorve e dirit e sekretarët e shtetit. Okej, mësë u kështë kuptani, e drejt është me shku në ato komuna, edhe unë e di sakt që muj me shku në ato komuna, edhe muj me qu, me polici, edhe me imajt mrena, edhe s'munën me naluas bondat kriminalit vëqicit, se kanë mu të rejk. Por, a bo me më tregu, nëse kostoja, është rezikimi i raporteve me këta aleatë e Kosovës, nëse kostoja jënë dëshkimet që tashmet kam fillu, e cilat munën me vazhdu, apon me dita me nëni që ja vlin. Por masi po insiston kryministër që duhet me shku aj hetemi e Atiqi, e Peci, e aj tjetëri, i Zeqiri në për këto ndërtesa komunale. A më me më tregu, pëse s'po shkën ti, o zëtni? A po shkojmë në ti? A ku zënë ti me shku? Që unë po vi me ty? Hajde shkojmë na, pohim bashk në ndërtesën Leposavit, Zubin Pëtak edhe në Zveçan, edhe në Mitrovicë Verit, ku nuk i negocu halo. Hajde po shkojmë bashkëre. Pse po insistojnë mi që tre njerë që jetojnë atje, e jonë pjesë popullit shqiptarë matë vujtu në 24 vjetë mas luftës se jetojnë verit venit. Aty në pjë bëmë presion natë e ditë. Hajde shkojmë bashkë. Quzotni, kryeministëri, letë e kiti për Prishtinës të me dhonë policia që policia, hajde shkojna bashkë në veri, hina në anëzyre, rrimë me ta që aty. E pa mjaftushme është kjo, balë është bo më me këtë farloj propagande, te për është më, jetu lujt me zjemë. Nëse të ka me të marak, zjemë të kalumës, më sëmëna me dhe zjemë tashmës, se njerëzve ju vynë qëtësi, ju vynë pache, përveç nëse ti ki qëllime tjera, se sot ti veç një qëllime ke full në fjallima, e din, krejt që ka dhe është qëllime me qëlliru sërbt. Paramenoje, kryeministri Kosovës, qëllime pas ka me qëlliru komunitetin sërb, qëllirimtari sërbve, me demokratizu Sërbin, kryeministri Kosovës, qërë mare punë të tua, Kosova o lugë, njerë që në tutik, natë e ditë, përmi 120.000 njerës për që e ke morë qeverisin, e kanë shu Kosovën për mësë më të këthy. Te pëm kalëzën mu që dhëtë me bo parti politike në Beograd, dyrtet e vëqishit i pibon. Te pibon dyrtet e sërve që jetuin në Leposavit, Zubin Pëtëk, në Mitrovicë Verit, e në Zveçan. Po dojshë me qliru ata. Nëse ki qëllim me bo autonomi për ta, e që ajo qlirimi jëtë, atëherë kalëzëna. Sepse na të krejt pëdim, që ti e ke pranu një vërgjën katastrofal për Kosovën marveshen me vëqishen në një shtatë. Ama nëse që kjo është qëlimi, del o zotni që të flasë, merëm vesh, a e ki për i mea jo. Ama dush më sjellë si kryeministë, jo si propagandistë. Ta kam besu njerëzit atë vendë.
çka ke arrit? Ai ke çliru sërbët? Ti çka ke arrit është ndëshkimin e Kosovës prej shtetë bashkume të Amerikës, jo tonin. Të ke funit me konë përgjëtësia veç për ty individuale punë e madhe. Po Kosovën jetu e përvacu. Të kam përjashtu pej stërvitis ma transishme. Jashtëni fjallën kryetarit të Mimlikës. Kam përjashtu ushtrinë e Kosovës prej stërvitis ma transishme ushtaroket natës të Amerikës. Defender Europe 2023. Çfarë dëshprime o për ata 1300 ushtarë tonë të cilët smunën me marrë pjesë edhe janë të ju kanë thonë shkonin në shtëpi për shkak tonin. Del konkretisht thotë qeveria e Amerikës nuk nimoj më për njoje, për integrim evropian. Ti kanë anulu kejt vizitat në për Amerikë për herë dytë. I kanë anulu vizitat e zyrtarëve Amerikanë Kosovë. Këto janë vetë zyrtare, që ka din ti ma shumë unë se di. Që tu i ka arritë. Për herë të parë na ke pru në situatë me dalë sekretari shtetit Amerikës me publikisht për me na dënu. Kur nuk ka ndodhë kjo? Edhe jo veçaj, pa jo ma i rëndësishëm, sepse raporti jonë me shtetë bashkume të Amerikës është i shajtë më rëzaj, është i shajtë, nuk mund është me rëziku, valoj s'lejoj me rëziku, këto mojnë men, nuk mund me rëziku raportin me ta, se është eksistencial, sovranitetin që është dënë me shtru ti Leposavic, kunder Amerikës, nëse ata jënë të takër të ku ty një veprim tjetër. Po ti sovranitetin nuk mund është me mojtë bashkë dashme ditas në zyrën tone, mësë me pasë më shtetin Amerikës. Lenë mërë këto falënë sinqeresht me popull, mu më ka zgjedhë populli, së më ka zgjedhë ambasadori. Qarë frazë është ajo, e vërtet është ajo? A mund është me mojtë, do me dhonë këtë qasje, tipit Siris, të Korejës Verit, e të Rusisë, veç që ta e në sankcionumë, prej shtetë dhe bashkumë të Amerikës, veç këta të kalzojnë ty që është svetët Amerika se populli ty në i dënë. Unë e menej që te e ki momentin e fundit me e këthy racionalitetin qeverisje, në qasje, në raporte. Unë nuk pëtë kuptoj mo, a jetu jetu me në realitet tonën me qëta njerëz, ja bojnë rrafsh njënë i tjetërit. Dë, po, nëse ki nivoj urna. E për klutna, e për kry. Po. Për kry se valoj 2 orë me full, këtë është me të. Qëllim nuk e dija e ki pos me bë autonomin, po në qatë rrugje të shku. Qëllimin me qëliru sërb të kuptum, urime, suksese, të rrujmë shumë fat. A më qka ke arrit dhe rishtasht dhe është përvesh rëzikimin të raporteve me alat e shkatërove i miqin e Kosovës. Në kejtë media ndërkomtare jem të dalë si vatër e luftës mas 20 vjetë. I pash në për media njërët ka njës me anullu vizitat në për Kosovë, turista e vizitor për shtetëve të bëjes sepse jënë friksum. E ke reduktu sovranitetin në ambisin e Kosovës në tri ndërtesa. A je ma shumë sovran me mojtat oso kukër në atjen Leposavic, a me marë pjesë në stërvitin u shtaroket natës. Cili është sovranitet maj madhë? Nuk i përmeni këfurin, po full për NATO, nuk i përmeni 30 ushtarë të këfurit të kanë lëndu. Marë është më smithon falemderit, kryeministri, 30 ushtarë të këfurit, pse janë lëndu? Policin, zotni, edhe ato që i thaja këna gjithë. Që ato që i përmeni ka një pajisje edhe mazit të kanë gjithë edhe ty. Edhe lëvizit vetëvendosje, kundër policistë Kosovës. Mirë që ke njësë me kuptu që ajo policijë u kone mirë. A ma atë policit duesh me mështet ndryshe, ti mas pari, se popullë e na që s'kem përgjësi ekzekutive, na imi të mështet gjithë. Po ti duesh me mështet e mos milona ti të rezikum të mshelon mrena me thonë këfurit hajde një mëna, e runa. S'po kom qef me galzu me qka jeni të i mojtë, me bukë, qka jenë të hongër ata që 5-6 ditë. Që 6 ditë me qka i monë, ti që po i dënë ata, qatë shumë. A e kanë hongër në herën a i shujtë në zetë. Ama, din që ama e keqja, si gjithmonë ti në fund tërhiqesh. Si, deputet. Ti në fund tërhiqesh, pasoja t'i vunë Kosova. Ti veq e tërhiqdje, po lypë gjithet t'ja zakënshme. Atje i ke reziku kryetartë, tash lypë gjithet t'ja zakënshme, ti e vjojës a Osmanin se ju gjithë tërhiqni. Veq bëni probleme, shetë një patë.